Ndëruar o vëllezër besimtar, me qenë se për pak ditë jemi ndarë nga festa e madhe e Kurban Bayramit, tema e sotit ka të bëjë me një përshëndetje që drejtohet gjithë besimtarëve musliman, gjithë shqiptarëve anë e kanë, si në vendin tonë, si në diasporë, kudo që gjendën, është një përshëndetje për festimin e kësaj feste në mënyrë më pakësore, në mënyrë më të mundshme pakësore që është e mundshme. Kemi festu me drejtësi, kemi festu me paqe, me rahatlik edhe me qetësi. Dhe kemi tregu botës se musliman tregojnë kulturën më të lartë mundshme që mund të ekzistue në festat e tyre. Nuk e kemi tepruar, çdo sen ka qenë me mos, çdo sen ka qenë me paqe, ka qenë me dinitet, sa që kemi qenë shembull për të gjithë njerëzit e tjerë, kemi qenë shembull për të gjithë fetë të tjera, kemi qenë shembull për të gjithë organizatat e tjera, dhe shembull për ata të cilët për çdo ditë edhe më shumë na akuzojnë neve si musliman, na akuzojnë neve si hoxhallar, si imam dhe shumë të tjera, dhe kemi tregu se ja, kur xhamati, edhe populli, edhe masa, e ndëgjon këshillin e hoxhës edhe të imamit, ka me pas qetësi edhe familja, po edhe lagja, ka me pas qetësi çdo kush i cili është rreth atij besimtari. A nuk kon kënaqësi e madhe vllazër me kalu këtë festë madhe edhe askush mos me ndëgju dhe një incident. Askush nuk ka ndëgju se ka ndodhur një ekces. Askush nuk ka ndëgju se ka pas fishek zjarre, ka pas derdhë të pasurisë në mënyrë të teprume, por çdo sen ka qenë me mos. Kto është ai shembull i madh? Edhe ta krahasoni festimin tonë të Kurban Bayramit, muslimanëve, edhe krahasoni festat e krishterëve, edhe të jahudive, po edhe të tjerë, sa ata e rrezikojnë njeriu, sa ata e rrezikojnë familjen në festimet e tyre. Ju e dini se vetëm vitin e kaluar për vitri, me mija njerëz janë vrarë. Po dhe me mija njerëz në botë janë çarrue. Po dhe me mija njerëz në botë kanë me pa kom, pa kra, kanë me pa në gjymtyrë të trupit të tyre. Pse? Inna Allahe la yuhibbul musrifin. Allahu nuk i don ata të cilët i te kalojnë kufit. Allahu nuk e don atë cili kur ka gëzim, e te kalon gëzimin. Edhe në nështrohet epshit edhe unit të vetë, edhe është në gjendje me shpenzu gjithë shka, për me arritën atë festimin që shëme në ajë, mirë po viktima po ka. Mirë po ka ekscese, po ka mbytje, po ka vrasje, sa që tash ishtë një fest në Gjermani, nuk i ka djallë në Bavari, festa e birës, ku qindra njerëz të plagosën, dy të tjerë ishin të vrarë, edhe qindra kishin metër rrugëve të strehun pas tre pa asgjon, në ftoftë duke ditë Minhem, Gjermanijës në Bavari. Dhe kër e marrë e krasoj Bayramin tonë marrë të festë, dalë me ne vërtet njerëz kulturës lartë. Mirë por nuk e shojnë bota këta. Bota tonë çdo sen që ka bëhet sot, mja hunë faj muslimanëve, mja hunë faj hoxhallarëve, mja hunë faj imamëve, se ata janë destabilizue, ata janë të bëtë çrregullime. Të gjona nuk janë të vërteta vllazër. Këto janë kërrejt shpërblame politike, krejt këto janë mbulesa, krejt këto janë korupcione tyre me mbulue dhe shumë gjana negative të cilat janë kultivu në shoqëri. Andaj kjo paqe madhe vllazër që tregu në festimin e Kurban Bayramit, ne e kemi prej imamit, e kemi prej bindjes, kësë ka rasisht. Kjo është për atë islami që e kemi në familje, për atë islami që e kemi në zemra dhe në shpirt. Andaj ta në Kur'an, Wallahu yad'u ila daris salam. Allahu juve ju fton në paqe, si në gëzim, si në idhnim. Nuk kam me te kalu nasën. Ne edhe kur timi të dhërum, nuk gëzojmë i shkull flokët tona. Nuk gëzojmë
me shpyje të esha tona, nuk uzojmë me arrejve të vetën tonë, nuk uzojmë me kukat me vajtu, pse? Jemi musliman duhet me mos. Po dhe kur kemi festa dhe shikuban bajramit, ne e festojmë me baklavë, e festojmë me boz, e festojmë me limonad, nuk e festojmë me raki, nuk e festojmë me alkohol, andaj dhe nuk ka incidente. Të respektu halalin, të pas familjes halalin, nuk ka vrasje, nuk ka incidente, nuk ka ekscese, nuk ka fishek zjarë, nuk ka qëru, nuk ka paqimtim, se ne e kemi kalu me paqë që shnaftej Allah gjën e shamu. Po tjetra, inna Allah kane alejkum rakiba. Allah është ai cili ju vazhdon juve. Ne dim këta. Andaj kemi një monë dhe në besim, edhe nuk e të prejmë në fest. Për shik një vazër, se nga njëherë edhe individualisht, kur të festojmë, duhet me qenë shumë kujdes. Duhet me pas masa. Ja të bëjnë në qarje. Nuk i ka asë tremë i dit, dikon qërshor, ka mesi qërshor ka qenë, ftohet e dirama. Kriministri Shqipërijës në një aheng, një fest. Edhe për para ti ka qenë një gazetarë, që shkëpër njerë në ka bindë në zëtë, për s'ka i konë, për s'osh musliman, qka vanë? Me njëherë i rëton traka, edhe i ka me sahama edhe me luke edhe gjunë gazetare. Në hem, ka shku me festu, Ministria Kulturës e ka thirë, me ka uzu kulturë para botës, i ka pësahanat edhe i luke edhe gjunë gazetarin, edhe gazetare gjunë, edhe ahengë po për shesh. Që qëri vlazër, veç që në alon shenë ata qështë duhet ne me festuhe, e qështë duhet në zilë në hengë, e ndarësëm, e qëfar kulturë, e qëfar edukatë me pasë, ata neve nga japim atë hien më të zilë se qështë duhet me qenë. Po të shqiptarë është në krizë, ne shohim shumë njerëz që me teket e tyre, me atë unin e vetë që kanë, feston pa mos. Pse e banë ndarësë me 20.000 euro nuk e ka dalë. Por të ne në Kosovë është haram vlasë. Por të ne në Kosovë, me i thia 600 dasmor e 500 dasmor, është haram vlasë. Ne në musliman, ne duhet me disë edhe me mija tjere kemi të rritur. Edhe me qindra muslimani kemi pastrej, edhe me qindra shqiptar nuk kanë ka fshatën e dojës me qka me sigurue. E ti shkolli tjirë 600 kushi, e 700 kushi, e ba 20.000, 30.000 në darsëm, kja është israf. Kja është te kalim i normës, te kalim i kufive, andaj duhet me pasën kujtjes shumë pasa. E si në mos, politikanët e tonë këtë drejtim i kanë te kalim gjithë norë. Për flasën një shembull të shkurtë. Ministri Kulturës Shqipëri bandarsën dikon 300.000 euro. Alion Bedia. Alion Bedia 300.000 euro bandarsën në një popull skamnorë, në një popull të marfor, në një popull që kërë me një vota shkon edhe të ma gjëp të një votën. Edhe atë shkon e një votën, atë me 300.000 euro bëm darsëm pse kave. Jëtë që ka vazën, pa të në kujtë e korupcion i marë. Ati ka skandalën. Unë me marë ato ma ta kufinit, po dhe të në bena kufinit nuk janë të knashtë të që vazën. Të i dini edhe ju, po ma ta kufinit e shta nuk për i dini edhe për ja kujtojnë. Kjo është e kalim i qdo norme, i qdo mase, në fejes në dash me gjithë në tjetër. Andaj ta, inna Allah e kane alejkum rakiba, Allahu i vazhdon juve. Ja'lem ma bejne e i dihim wa ma khalfehum. Allahu e din atë që pëndohë të ju edhe që ka të të vjerën të armën. Keni kujtjes në festime. O vëgjetu ma amilu hadiren, inna rabbeke la jadlimu e hadar. Të gjithë ne kina mi gjithë në ditën e kiametit vepra tona për para. E si të mos festimet tona të të prume, e të kalimet e normave. Dhe Allah asë nuk i bën pa drejtësi përveç se njeriu do të habitet mali halal kitab, la yughadiru saghiratan wala kabira. Çka është ky libër, çka është kjo dosje, çka është kjo shkresë që mi pare regjistruar edhe ahengjet e mia, edhe darsat e mia, edhe festat e mia, keni mu befasue se çfarë dënimi kanë me muar njerëzit për ahengjet e teprume, për darsat e teprume, për festat e teprume.